mbrojtur nga NATO. I falenderoj shumë këtë 1.5 milion le ta paguash shteti shqiptar, sepse shteti shqiptar nuk është në atë gjendje. T'ia japi. Okej, shumë bukur. Po. Le të ikin që nëse s'ka problem. Në Kosovë Greqia ka një batalion i cili kushton 4 milion në muaj. Një batalion ushtarak. Po, është kuadrët NATO-s, sigurisht. Sa ish vend që u. Ashtu ë? Po, në kuadrët NATO-s është. Po si në kuadrët NATO-s? Para ti paguam taksa po tuçi grek. Po dakord, dhe neve në kuadrët NATO-s kemi trupa jashtë. Sepse kjo është marrëveshje midis vetë shteteve, më kupton? Ai Greqia është nga vendet pas Shtetet Bashkuara të Amerikës që pagon GDP më të lartë për mbrojtje në NATO. E di shumë mirë se e di pozicionin e vet se sa të rrezikshëm e ka Greqia. Prandaj nuk i intereson të merret me Shqipërinë shumë. Se Shqipëria ka mikë dhe aleate. Unë shumë mendoj. Dhe ndërkohë që ajo acaron marrëdhëniet me Shqipërinë, na e pas ka frikë. Me Shqipërinë, jo një sekondë, ka një gjë i heq vetes një aleat cilin e kanë krah. Është po shumë gabim për mendimin tim. Unë po tisha pjesë e politikës në Greqi, apo po tisha këshilltari i tyre duke njohur mirë historinë, unë do ta këshilluar të ishim më të moderuar me Shqipërinë. Shqipëria i ka dhënë kaq shumë dhe ka marrë kaq shumë rëndësi sa nuk ka çamali më. Ja, dua di mendim të Ledioni. Ledion. Ky shkëmbimi ujra detare për njohjen e Kosovës mund të ndodh? Unë nuk kisha dëgjuar më parë të absolut. Po si të tingëllon? Si të tingëllon Ledion? Pazar. E para, jo, më tingëllon në kuptimin që nuk e, është diçka që nuk e bën diplomacia as greke, as diplomacia shqiptare, as diplomacia kosovare. Jo, diplomacia greke të garantoju që e bën, po se lejon diplomacia amerikane. Se dhe këta ta dhe. Po tjetër, po së tave. Kjo është diskutuar 5 vjetë më para. Tani jemi një etapë tjetër. Me qenë se zonja Kocaki këmungulli që të njofi Kosovën, sepse kujton zonja Kocaki, sepse Greqia nuk pas ka autoritet që të vendosi vetë në të rast, ajo ditë imbroj mirë ato, unës nuk jam në qeveritarë greqë, por them të, me gjitha të ajo ditë imbroj mirë interese të saj, gjë politike. Por në qofë se do ketë një kundërpesh tjetër në njërë të Kosovës, gjë politike, pse jo, do kërkoj dhe ajo ditë qëka. Shiko, teritori një shteti, se nëmë sovranitetin dhe pasurin e një popli, dhe duke qënë se Joni është shumë rëndësishëm për Shqipëri dhe prandaj madhe atë emër Jon që nga antikiteti, nuk mund një shtet i krijuar në 1821-shit të mund t'i marrë Shqipërisë dhe atë pak çaj ka mbetur dhe për këtë me idenë se unë do të njoh Kosovën, harroje, le kur mos ta njoj Greqia Kosovën, nga Shqipëria çështjet e jonit, të janë pazare të pastra plaçkipse, nuk lejohen. Nuk vendos. Ledion, jo nuk vendos unë. Unë jam popull shqiptar, përfaqësues i popullit shqiptar i nderuar dhe ajo proni përket mua dhe ju si gjithë shqiptarve dhe nuk mund të vendosin politikanët shqiptar pa miratimin ton. Ja, dëgjojmë pak dhe Ledionin se një shumë mirë edhe çështjen e marrëveshjes dhe ta thotë. Marrëveshjen e detit. Shumë qartë. Po, paskarën pikës ashtu. Po, Ledion. Shiko, Greqia, Shqipëria dhe Kosova janë dy shtete të ndryshme dhe të japësh një propozimin që të njohë detin në mandurin Shqipëri-Greqi dhe të njohë një shtet tjetër, dhe më thënë është një gjithë krejtësisht pa lidhje. Nuk me thënë se është diskutuar në njërë. Që është diskutuar... Në është diskutuar para 15 vitësh, të stavri. Greqia është a, diskutoj shtë dhe gjë. Nuk e mendoj se është diskutuar në njërë të shkati, sepse krejtësisht e pa logikshme. Tani, lidhje me Kosovë. Nuk e njohë, kur jam e sigur që ka drejt për çështjen e Kiprës, që është një problem shumë i madh në lidhje me politikën e jashtme greke, por duhet të thënë një gjë tjetër që Greqia është sjellë, si thua, është mirë me Kosovën deri diku, përveç mos njohjes, në përgjithësi ka pasur marrëdhënie, ka ndërtuar marrëdhënie të mira. Po dhe vetë Albin Kurti më shumë shkon atje se Shqipëria. Ka bërë diçka që mund të bëj, ka bërë diçka që mund të bëj përveç njohjes, dhe unë mendoj që nëse do të kishte një marrëveshje përfundimtare Kosovë-Serbi, sigurisht që edhe Greqia do ta njohë Kosovën. Pra ka bërë diçka tjetër përveç njohjes. Por në përgjithësi le të themi ajo shkëmbimi që u diskutua, mendoj që nuk ka asnjë politikë, marrëdhënies Shqipëri-Greqi janë marrëdhënies që kanë lidhje me dy shtetet, çdo gjë që ka lidhje me Kosovën është palë tretë në këtë gjithë të diskutim që nuk ka asnjë lidhje me marrëdhëniet e drejtpërdrejta të Shqipërisë me Greqinë. Po, Stavri, meqense përmende, kur është diskutuar diçka e tillë? Për ata të cilët nuk e kanë dëgjuar ndonjëherë, gjën për herë të parë. Jo, kjo është diskutuar në nivellet diplomatike, ministrore, e prasysh, të më tërë flasim që në bisedimet Niko Koqijës, kur ishte ishë minister, në me thërë në ajo janë shperë disa erë, që jemi në prak të njojës, jo po do njifet, jo zdo njifet, pra, bisedimet diplomatike janë bërë, kjo edhe për të parë,
për të parë dhe shkallën e reagimit nga pala shqiptare, mendoj unë. Dhe gjithmonë është përgjështruar nga Ministria Jashtme e Greke, kur bëhet fjalë për një pyetje të tillë në që kërkon të përgjigje. Dhe jo dhe më vonë se 2-3 ditë më para kemi një përgjigje prapë të Ministrisë Jashtme Greke që ne nuk ta njohim Kosovën. Pra, këto janë disa teori konspirative të cilat her pas here dalin si faqe për testuar gjeopolitikën aktuale, e cila me sa duket po ndryshon me shumë shpejtësi dhe se cili shtet kur e thotë zoti Rama vetë që ne të kalojmë një plan B, thotë zoti Rama, do na hyjnë atje këto forca, do marrin këtë territor e tjera, domethënë është krijuar një ambulli gjeopolitike në të cilën nuk e dim se kush është djalli dhe kush është ajo, si thon. Të gjithë shohim që të gjithë shtetet kanë pajisjet e tyre militare edhe fonde shumë, ashtu si kurse Shqipëria që vendosi që të shtojë forcat e saj, kjo do të tregon që kemi një stat tjetër të zhvillimit marrëdhënies ndërkombëtare. Nuk është atë se ne do jemi pjesë aleancës edhe çfarë do alianca në disa aspekte. Shqipëria, ashtu si kundër dhe shtetet tjera, do ketë interesat e saj në mbrojtjes së saj. Fillimisht shikon Kosovën si epiqendër në të cilën vetë Rama deklarua që ne do mbajmë anën e Kosovës në një konflikt. Pra, në këndvështrimet e kohëve të fundit duhet të shikojmë me realitet, me realizëm, jo me pasione. Duhet parë të gjitha aspektet gjeopolitikë, interesat e shteteve të ndryshme, se edhe natë vetë është në ciklet, nuk janë gjithë të unison përsa i përket të zhvillimin në Ballkan. Aksionet e shtetit shqiptare të Kosovës ka arritur shumë në planin strategjik dhe janë arritur shumë në aksionet e Serbisë, po të shikoni në aleancat e NATO juar. Jo thjesht në Rusinë, po shikojmë edhe brenda aleancave me NATO. Për shembull, ka një pozitivitet përsa i përket Serbisë për të hyrë në NATO nga anë e Francës, nga anë e Spanjës, nga anë e Italisë, duke mos përmendur gjithë shtetet e Ballkanit që janë pro Serbisë, do të thonë që të integrojnë në familjen e tyre të NATO-s dhe në BE, ndërsa shohim që me problemet me shqiptarët gjithmonë më tepër ka probleme. Nuk po kapet ajo ku duhet për mbrojtje interesat e vendit vet. Kështu që kjo politikë në Shqipëri, e cila funksionon pa opozit ose me opozit, me institucione, pa institucione, me drejtësi, pa drejtësi,